Faleminderit shumë, mirëdita të gjithëve. Në fakt edhe unë dua ta nis diskutimin tim me këto tre shënime të rëndësishme. E para që edhe në këtë situatë koordinimi ishte një element kyç, sepse kalimi i informacionit nga një ent te enti tjetër dhe ndërhyrja e bashkëprenduar ishte çelësi i suksesit. E dyta dua të them që investimet kanë qenë investime jo vetëm të shtuara në vlerë, por kanë qenë dhe investime të zgjuara, sepse janë drejtuar atje ku kanë qenë nevojat më të mëdha. Dhe e treta është që decentralizimi ishte gjithashtu një çelësi i suksesit, sepse i vuri bashkit përpara përgjegjësisë për të mirëmbajtur atë çka ju delegua atyre në vitin 2016. Kështu po të hedhim një sy tek gjithë sasia e pronave që Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ka në mbështetje të programit të ujitjes, kullimit dhe veprave të mbrojtjes nga përmbytja. Ato lidhen me diga dhe në territorin e vendit ne kemi 630 diga, ato lidhen me kanalet kulluese dhe në territorin e vendit ne kemi rreth 24.000 kilometra kanale kulluese, lidhen me kanalet ujitse që ne kemi 15.700 të tilla, lidhen me kilometrat në argjinatura që janë rreth 850 kilometra në argjinatur, lidhen me hidrovorët që ne kemi 29, lidhen me kanalet e urave të larta që janë 300 kilometra që duhen mirëmbajtur. Dhe për t'i mirëmbajtur këto natyrisht na duhen investime, na duhen para. Po të bëjmë një krahasim midis vitit 2005-2012 dhe 2013-2020, investimet janë rritur me më shumë se 80%. Dhe shikoni që nga 16.4 miliard lek janë shpenzuar 29.8 miliard lek. Por si janë shpenzuar dhe pse patëm këtë ngjarje të mirë menaxhuar të situatës së rreshjeve të larta. Në fakt, ajo që ka ndodhur është që është dyfishuar habilitimi i kanaleve ujitse, e cila e ka bërë fermerin shqiptar të ketë më shumë tokë me ujë dhe të shtojë gjithë produktin e vet bujqësor, por nga ana tjetër, duke shtuar produktin bujqësor, sepse ai ka një sipërfaqe të ujitshme, atij duhet të ketë dhe një sipërfaqe e cila e kullon ujin kur ka sasira të mëdha rreshjesh. Dhe për këtë arsye dhe sipërfaqja kulluese që është vënë në dispozicion për mirësimit është rritur për fermerin shqiptar duke shkuar në rreth 270.000 hektar. Janë rehabilituar plotësisht 40 diga dhe rehabilitimi i digave nuk është një gjë e lehtë, sepse rehabilitimi i digave përveç se rehabiliton sasinë e ujit të mbledhur, duhet bëj shumë kujdes në rehabilitimin e poshtëm të digave që mos lejoj përmbytje. Janë përmirësuar 104 kilometra argjinatur që janë ndërtuar në këto vite duke pas parasysh që ka zona që kanë qenë me vështirësi të mëdha dhe kanë lejuar daljen e ujit nga shtrati i zakonshëm i lumenjve apo i kanaleve. Dhe kryesisht në zonat që kanë qenë problematike, siç është ajo e Shkodrës, në Lumindrin, siç është Lumi Buna, apo siç janë të tjera zona që i lidhen me Shqipërinë e Mesme dhe në Shqipërinë e Jugut. Janë gjithashtu rehabilituar hidrovore, janë 7 hidrovore të rehabilituara plotësisht dhe për të tjerat po bëhet një rikonstruktim i një pas njëshëm. Por mos harrojmë se në hidrovore kemi 2 hidrovore që lidhen me zonën që u prek nga tërmeti, siç është hidrovori i Hamallajt dhe hidrovori i Shllingzës në Kurbin, të cilët u dëmtuan dhe fal programeve të rindërtimit dhe emergjencës që kanë këto vepra publike, rehabilitimi tyre ka qenë i plot, që kështu në këto ditë të gjithë hidrovoret në territorin e vendit kanë funksionuar në mënyrë perfekte, por nuk mjafton vetëm gatishmëria e hidrovoreve. Në funksionimin e pompave që tërheqin ujin në hidrovore ka shumë rëndësi energjia elektrike. Dhe unë dua të përfitoj nga ky rast, falenderoj OSHE-n, e cila ka qenë në krye të detyrës dhe energjia elektrike nuk ka munguar në asnjë prej hidrovoreve. Ato kanë bërë të mundur shërimin e ujit nga zonat ku kishte prezencë lart uji dhe gjithashtu të sigurojnë edhe që niveli i ujit jetë gjithmonë nën mbikëqyrje. Por nuk ka patu vetëm rol OSHE-ja. Unë dua të them që drejtoritë rajonale të ujitjes dhe të kullimit me gjithë stafet e tyre kanë qenë në çdo moment duke monitoruar nivelin e ujit, sepse niveli i ujit ishte shumë i rëndësishëm për çdo moment në përballimin e situatës. Në fakt, në bazë të decentralizimit, një nga gjërat e rëndësishme që kanë ndodhur dhe zoti Peleshi e përmendi është fuqizimi pikërisht i bashkive, të cilët jo vetëm morën në dispozicion të menaxhonin kanalet e dyta, të treta, ujitse apo kulluese, por ju vënë në dispozicion edhe një pajisje, dhe këto ishin ekskavatorët krajgjat, të cilët lejuan që të pastroheshin nga dherat kanalet kulluese dhe
sasia që matet në pastrimin e kanaleve kulluse natyrisht që është 1.000.000 metër kub dhe i pastruar dhe 1.000.000 kub metër dhe i pastruar, po ta krahasojmë me vitin 2016, para sa të merrni në dorë decentralizimin, ishte 3.5 milion metër kub, ndërsa në vitin 2019 pastrimi i kanaleve shkoi në 8 milion metër kub, dhe kjo bëri të mundur pikërisht të gatishmëri që uji mund të vijë. Uji do dali në sipërfaqe se nuk kemi që bëjmë, por kullimi duhet të ndodhi shumë shpejt. Fakti që punuan digat dhe fakti që punuan kanalet kulluse është pikërisht shenja e investimeve të zgjuara që ne kemi bërë në bujqësi. Megjithatë, bujqësia nuk e mbaron detyrën këtu. Duhet të shikojë se çfarë ndodh me ujin që ka dalë në sipërfaqe. Dhe për këtë arsye, drejtoritë rajonale kanë bërë vazhdimisht mbikëqyrje. Në fakt, eksperiencat ndërkombëtare të tregojnë që ne duhet kemi edhe pak durim kur ka situata të tilla, sepse duhet kalojë një kohë e mjaftueshme që mendohet që të jetë rreth 2 javë pasaj të konsiderohet dëmi. Megjithatë, sot mund të themi me zërin plot që ne kemi zero dëmtime në rrjetin e kanaleve kulluse, kemi largim të shpejtë të rreshjeve në kanalet e urave të larta dhe kemi zero argjinatura të dëmtuara. Ndërkohë, sipërfaqja që u dha këtu e përmbytur, që vjen nga raportimet e ditëpërditshme, tregoi që në momentin e pikut sipërfaqja bujqësore e cila ishte e përmbytur ishte 8.342, ndërsa mbrëm në reagimin e fundit që unë kam marrë nga drejtoritë rajonale të kullimit dhe ujitjes, sipërfaqja e tokës bujqësore aktualisht në ujë është 3.340 hektar dhe pritet që kjo sipërfaqe të lërohet me largimin e ujit. Unë besoj që këto shifra tregojnë që gatishmëria ka qenë maksimale, investimet e kryera kanë qenë investime të zgjuara dhe të ndërhyra në ato vende ku ka pasur nevojë. Por ajo që dua t'ju them gjithashtu është që në vitin 2021 padyshim që mendohet për të vazhduar investimet, sepse në kanalet ujitëse dhe kulluse, në përmirësimin e digave apo të hidrovoreve, padyshim që ka nevojë për investime. Dhe në buxhetin e shtetit të vit ne kemi përsëri planifikuar një fond i cili shkon rreth 3.9 miliard lekë për të ndërhyrë në ato pika që kanë nevojë emergjente dhe për të qenë në ballë të përballimit të çdo situate që mund të vinë në çdo të ardhme. Faleminderit.